Kandidati socialist për bashkinë e Dibërs Muarem Rama u ndal për takime në njësinë administrative të Melanit, ndërsa ndodhej në shoqërinë e koordinatorit të kryesisë së Partisë Socialiste për qarkun e Dibërs Damian Gjiknuri. Në këtë zonë Rama premtoi investime në infrastrukturë që jo vetëm do të vinin në ndihmë banorëve, por do të ngjallnin interesin për turizmin malor. Rregullojmë qendrën shëndetësore me një projekt izolit në Pjekë, rikonstruksionin e shkollës Pjekë, punojmë kanalet vadice, do të asistojmë edhe rrugën e Se duke pas edhe një prioritet për turizmin malor, sa do zbusim varfërinë edhe në atë zonë. Ne kemi vend bujqësor dhe bektoral të ngrejmë një pik për grumullimin e frutave. Nga ana e tij, ministri Gjiknuri tha se pa mbështetjen e qeverisë, investimet e së cilës janë tashmë të prekshme në zonë, premtimet e kandidatëve lokal do të ishin të vështira për të mbajtur. Zgjedhja e Muaremit kryetar bashkie do të jetë garanci për investime. Nuk ka pse njerëzit bëjnë eksperimente. Nesër është prap Partia Socialiste me aleatët në pushtet, pra është kjo qeveri. Imaginoni se si një kryetar i bashkisë i Partisë Demokratike, që nuk ka dhe lidhje me Dibër, kuptimin e mirëfillt fjalës, si do bëjë ai gjithë ato problemet që ka Dibër, pa mbështetjen e qeverisë. Torja për Remin është një garanci më shumë që gjithë ato premtime të bëhen realitet. Referuar mitingut të së martës ku kandidati Muarem Rama u prezantua nga kryeministri, koordinatori Gjiknuri riteksoi se koalicioni në pushtet nuk ka asnjë çarje. Kemi koalicion të gjerë, kemi të gjithë partitë aleate, edhe mitingu që madhështor dhe mesazhet u dhanë qarta nuk ka për çarje,